Ne nuk mund t'ikim, s'kemi ku t'shkojmë, kësh venin, kësh toka jonë. Ka tentuar edhe armiku me dekadat bën presion që t'ikim, nuk kemi ikë. Sfidat në Kosovë janë të shumta. Nuk kanë sfidat në fetarët, kanë sfidat kuadrat. Të ki njerëz pranë të profesionalizuar, të njerëz që kanë arrit në aspektin akademik, po janë të papunë. Edhe për ta sfidë, ose janë të degraduar në punën ku punojnë. Nga, ne nuk kemi ende të rregulluar sa duhet, domethënë akomodimin e profesionistëve në vendet e tyre. Apo, don ki njëri që është master, shërben në hoteleri për shembull, është merr kë punë. Ki njëri që për shembull është në shkollim shumë elçi kënd, do të ka një pozitë që realisht është dorë të jetë kënd në pozitën e atij. Prandaj si shoqëri ende jemi në fazën e rregullimit të çështës së caktuar. Duhet të bën më shpejt. Qase mundësit i kemi dhe gjitha kapacitet i kemi, po po shkon pak më ngadalzuar për shkak të interesave personale të njerëzve. E tash kur kjo klim dominon në një vend, patjetër ti si fetar kemi pas një hise të, domthonë, të problemit. Mendoj që çështja e punësimit edhe e shkollimit të njerëzve që kanë kërkesa fetare në shumë vende është në zgjidhje sipër, alhamdulillah, por si problem ende ekziston. Nuk e meritojmë këtë problem fare si shoqëri, as si komunitet, as si shumicë musliman. Dhe gjithashtu si problem është realisht më tepër i motivuar nga një paragjykim ose nga një realitet. Për faktin se një musliman që kërkon për shembull gjysmë ore pushim me fal gjymon, domthonë kjo nuk bie ndesh fare me produktivitetin, nga sa është i gatshëm me kompenzuar këtë gjysmë ore pas orës së punës së para. E dyta i takon si pauzë, e treta për shembull i takon si drejt fetare, kështu me radhë. Prandaj ka shumë në për ta menaxhuar situatën, jo tjetë zgjidhja vetë me privimi, ose kërcnim me dëbim. Motrat tona që e me shamija, për shumë, kanë dëshmuar, sinqeresht, kanë dëshmuar nivel të lartë të arritshmërisë akademike në shkolla, në fakultete, në nivellet të lartë akademike, duke dëshmuar të shamija, fa nuk është pengesë. Prandaj, pse duhet me pengu? Nësë është zgjidhja saj, edhe është e drejtë saj me e zgjidhë. Arsyetimet nga njëren po janë moshtë të reja. Moshtë të reja, pse duhet ajo moshtë tetë një punuar veç kur duhet me zhjith për fe. Nuk është moshtë tetë për këtë shumë tjera i lejon me vetë më buë zhjith në dur, kur bëjmë buja për shamin, për shambull, jo është imponim ose është, për shambull, është moshtë e reja. Mene që ka hapsira këtu që tjapë me dëshu se nuk është shumë tendencë e pasër fatkecisht, por ne si shoqëri nuk duhet asë një herë që në presionet të këtila, për më kushtime është presione, të zgjidhim ikjen. Ne nuk mund t'ikim, s'kemi ku t'shkojmë, kësh venin, kësh toka jonë. Ka tentuar edhe armiku me dekadat bën presion që t'ikim, nuk kemi ikë. Nëmër ka pas migrime, ka pas dalje, për me gjithat, si strukturë shoqërore, si brëm kemi me të tu. Edhe pse kemi qenë të privuar, kemi mësu në përpodrume, kemi ikur, mënej nga dhuna e agresorit, jemi mbyllur herë në përstepia tona, ka pasur policore, po asnjë nga këtu s'na ka bërë që mi ikë, kemi mbetë vendin tonë. Dhe tash mendoj që kur tash situata është komplet më ndryshe, shumë më e favorshme, duhet që të vazhdojmë me betejat, me betejat e lirisë edhe matutje. Se normalisht liria është ende në ndërtim e sipër tek ne, sikurse shumë procese të tjera. Prandaj mendoj që nuk është zgjidhje migrimi dhe ikja, por zgjidhja është përkushtimi në vendin tonë dhe lufta për të bërë më mirë.